Justiniani I par, bir shqiptari dhe perandor mbi perandorët. Justiniani ishte nip I Justinit të par dhe lindi në Bedriana në Dardani. Vendit të cilin e rriti ai ashtë përbleu si asnjë perandor I lirë më përpara. Kështu, ndërtoi qytetin e tij të lindjes dhe e rrethoi me mure të larta me qëllim që të mos prekej nga dyndjet barbare me shpenzimet e veta, ndërtoi një ujësjellës madhështor në qytet që të kishte ujë në të gjitha stinën. Për atë dheun nga vinte ndërtoi 157 kështjella që nga Danubi në Epir me qëllim që të siguronte këto territore nga dyndjet e popullsive të ndryshme që kishin filluar prej shekujsh. Është merit e tij që një pjesë e madhe e territorisë shqiptar shpëtoi nga dyndjet slave. Justiniani u martua me Teodorën, një femër e shturur që kishte nisur jetën si artiste, por që kur njohu Justinianin, ktheu rrugë, pasi u dashurua me të dhe filloi t'i përkushtohej perandorit dhe Zotit. Gruaja ishte partneria e tij në politikë dhe një nga këshilltarët më të zonja që do ta shpëtonte atë në disa raste, madje edhe kur rrezikoi fronin. Ëndra e Justinianit në politikën e jashtme ishte që të ribënte edhe njëherë perandorinë romake, dhe kësaj ëndre I dedikoi pjesën më të madhe të jetës së tij. Ai kishte disa komandant të zotë si Belisari dhe Naseri të cilët ndërmorën fushata ushtarake për të pushtuar territoret që kishte projektuar Justiniani. Kështu brenda një kohë të shkurtër ai pushtoi mbretërinë e vandalëve në Afrikën Veriore, Sicilinë, Napolin, Ravenën. Në Itali luftoi kundër ostrogotëve dhe kapi mbretin e tyre rob, ashtu si edhe mbretin e vandalëve. Pushtoi pjesën juglindore të gadishullit iberik duke shkatëruar dhe aty mbretërinë gjermane. Por ndërkohë që ai ndërmerrte fushata ushtarake në perëndim, barbarët slav po shkelnin tokat më të mira të perandorisë ato të Ilirisë dhe pasi bën një shekull fushata grabit së tashmë, donin që të vendoseshin në këtë vend patjetër. Ai nuk I pranoi t'i vendoste në Iliri, por në shekullin e vijë perandori Herakl I vendosi slavët në territoret ilire, në Kroaci dhe Slovenin e sotme, pasi fiset me origjin turke të quajtura bulgare. Kishin hyrë në pjesën lindore të Ilirisë me forcë, më vonë erdhën edhe serbët që u vendosën në Danub në veri të Dardanisë. Enciklopedia ruse e vitit 1954 pasqyron kufit e mbretërisë së Serbisë në fillim të shekullit të Gjigjë, të cilat shtrieshin në veri të Nishit vetëm në Beogradin e sotëm dhe po aty pasqyrohet zgjerimi I Serbisë në kurriz të tokave etnike shqiptare. Nga njerëz që mezi nxirrnin kokën nga pylli, dalë nga dalë slavët u bën zotër të pjesës më të madhe të Ilirisë duke e futur vendin në një periudhë errësire mesjetare dhe varfërie. Justiniani, për të mos pasur probleme me perandorin perse, nënshkroi me të një marrëveshje paqeje për 50 vjet. Në vitin 532, ai shtypi kryengritjen e Nikes, që ishte një luftë midis të kaltërve e të gjelbërve për çështje fetare, që lidheshin me pikpamjet që kishte njëra pal për Zotin dhe tjetra. Justiniani nuk mbajti nga asnjëra pal, gjë që e çoi në konflikt me të dyja palët, të cilat u bashkuan kundër tij. Ata shpallën perandor një ilir tjetër, nipin e Anastasit, dhe Justiniani u bë gati të largohej nga froni, por nuk e la Teodora dhe kështu me ushtri e diplomaci arriti ta shtyp rebelimin dhe të forcoi pushtetin e vet. Ai ndaloi shitbljerjen e posteve në administrat dhe kreu një reform administrative që e centralizonte pushtetin dhe e vinte nën kontrollin e tij. Në provinca ndau pushtetin civil nga ai ushtarak me qëllim që administratorët e tyre të mos kishin në dorë gjithçka dhe të bëheshin konkurent për fronin perandorak me forcën e armëve. Rriti tregtin duke hapur një rrugë të re për në Kin që shmangte territoret e perandorisë perse, madje ai dërgoi agjent në Kin, të cilët e vodhën krimin e mëndafshit pasi kinezët nuk u ajepnin, dhe ngriti një industri të madhe mëndafshi në Konstantinopoj dhe qytetet të tjera. Justiniani ishte iniciatori I një kodifikimi të madh të së drejtës romake duke parë se ajo nuk po I përshtatej më marrëdhënieve të reja që ishin krijuar. Në fakt, e drejta romake ishte një e drejtë sklavopronare, por në kushtet e krishterimit sklavërit po liroheshin dhe filloi një lloj I ri sklavërimi që quhej kolonat e më pas feudalizëm. Kështu kur marrëdhëniet ekonomike kishin ndryshuar, duhej ndryshuar dhe ligji që rregullonte këto marrëdhënie. Në fakt, ishin bërë shumë ligje sepse çdo perandor nxirrte urdhëresat e tij, duke e bërë drejtësinë shumë konfuze, kështu që linte nevoja e kryerjes së një seleksionimi të së drejtës për ta bërë atë sa më praktike.
Për këtë ai ngarkoi një grup juristësh, të cilët kodifikuan të drejtën duke nxjerr korpus juris civilis, pra kodin e së drejtës civile. Pas një pune trivjeçare u bë një përmbledhje e çështjeve të së drejtës romake e quajtur diageste, që ishte një përmbledhje e shkrimeve të juristëve të vjetër romak. Për ta studiuar studentët këtë të drejtë në shkollë u krijuan institucione. Ligjet që nxori vetë Justiniani gjatë qeverisjes së tij u quajtën novela dhe ishin të vetmet në gjuhën greke. Kështu e drejta sklavopronare iu përshtat një shoqërire të re. Ky kodifikim u ndikua nga idetë e reja të barazisë para ligjit, megjithatë kjo e drejtë i shërbente klasës së lartë dhe perandori kishte një pushtet të pakufizuar mbi shtetin dhe shtetasit e tij, pra ai ishte mbi çdo gjë. Kjo do të ishte dhe filozofia e mbretërve feudal të mëvonshëm. Ai ishte armik i paganizmit grek dhe në vitin 529 mbylli Akademinë e Athinës ku predikoi akoma feja pagane. Në fakt, me grekët, perandorët e Bizantit janë sjell shumë keq, sepse ata qenë popullsia e fundit e perandorisë që u kristianizuan nga që kishin pasur një traditë të fortë pagane dhe një numër të madh perëndish që ishte e lehtë të shkuljen nga mendjet e njerëzve. Ai e mbrojti kishën e krishter dhe i dhuroi prona të shumta. Ndërtoi kisha e manastire, ku mbi të gjitha dallonte kisha e shën sofist në Konstantinopol, një vepër arti e klasit të parë që u kthye në xhami, e sot është muze. Kjo kishë apo xhami është ndërtuar në kodër në një sipërfaqe të madhe përballë detit dhe qëndron edhe sot madhështore si përpara 1400 vjetësh. Edhe pse kisha kishte patriarkanën, ai qëndronte në krye të saj duke marrë pjesë në çdo konsil dhe kështu lidhi pushtetin fetar me atë civil. Ai ishte autoriteti më i lartë i kishës së lindjes dhe as para ti dhe as më pas nuk pati perandor që ndikuan aq shumë te kisha. Që ta kishte mirë me papatin ai duhet të dënonte të gjithë kundërshtarët fetar të ti, që ishin rrymat fetare të lindjes, të cilat kundërshtonin doktrinën zyrtare të kishës si e pambështetur në Bibël, pra që mbështetej në fjalët e njerëzve të shenjtë dhe jo në fjalët e Zotit. Me gjithë masat që mori, ai kur nuk imposhti dot këto rryma. Duke qenë se nuk ja dilte dot as me papën dhe as me rebelët fetar në perandori, e mbante mirë herë me njërën palë herë me tjetrën duke i kërcënuar kur ishte e nevojshme. Periudha e qeverisjes së Justinianit ishte periudha e fundit e lavdishme e perandorisë romake, se pas ti do të fillonte një periudhë e re në historinë e perandorisë. Ai ishte një nga perandorët më të mëdhenjë të Bizantit, sepse i dha perandorisë edhe një herë, për herë të fundit, territoret e perëndimit deri në Spanjë. Justiniani ishte iniciatori i kodifikimit të së drejtës romake, që sot është baza e kodeve civile e sistemit civil law në Europë dhe kudo në botë.